Dashur vëllezër dhe motra, jemi në ditën e dytë të festimeve me rastin e 50 vjetorit të ngritjes në gradën episkopale të atit dhe kryebariu tonë të dashur, kryepiskopit Anastas. Si që vu të re, aktivitetet e djeshme i referoheshin 20 vjetorit të parë të këti 50 vjeçari, aktivitetit të ti në Greqi dhe në Afrikë. Fillimi i kësaj vepre u konsolidua në fronëzimin e tij në datën 2 gusht, fjalën të cilën ai e mbajti në atë shërbes, do ta sjell tani përpara jush. Fjala e fronëzimit të fortlumturisë së tij kryepiskopit të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastasit, fort të respektuar mitropolit të Pergjit dhe të Filadelfisë, përfaqësues të të rëshënjtërisë së tij fort të hirshme, Patriarkut Ekumenik, vëllezër të shenjtë e fort të respektuar, pliftërinj shpresëtar dhe të dashur, popull perëndidashës, qofti bekuar Perëndia, i cili sipas përdollimit të tij të shumt na lindi përsëri në një shpresë të gjallë. Me shpirt të tronditur, frikë dhe mirënjohje ndaj Perëndisë së të rëshenjtë triadik dhe ndaj gjithë kujt që ai përdori për realizimin e vullnetit të tij të pazbuluar, i jetoj ngjarjet që po ndodhin këto ditë. Kur më kërkuan nga patriarkana e nderuar ekumenike të vija në këtë vend martirizimi për riorganizimin e kishës ortodokse autocefale të Shqipërisë, më pushtoi fraza e Ylindës e Son të përmbishejnë në çastin e ungjillëzimit: si do të jetë kjo punë? Teksa ajo që nisi si misioni përkohshëm i eksarkut patriarkal të flonit ekumenik, është shndëruar tani në shërbes të përhershme, sërish edhe gjatë fronëzimit tim në katedralen e ungjillëzimit në Tiranë, në zemrën tim e mbretëron e njëta frazë vendimtare. Në vetmin e qelisime të thjesht këtu në Tiranë, në gjethsemanin tim e personale, lutesha këtë periudhë me sinqeritet: ati im, në qoftë se është e mundur, le të hiqet prej meje kjo kupë. Nga jashtë, nga do që të hedhësh sytë, në kaosin e pallogaritshëm, në rënojat e shpërndara nga persekutimi gati 50 vjeçar, gjithçka dhe simbolikisht bunkerët e panumur theksojnë në Golgothan, vendin e Kafkës, në për të cilin po shkelim. Megjithatë, nga brenda, me sytë e besimit, e gjithë kjo ndriçohet nga shkëlqimi mistik, shpresa dhe fuqia e ngjalljes që bashkë jeton me kryqin e Krishtit. Misioni i ri që më caktoi kisha ndriçohet me një dritë të bekuar dhe ngushëlluese nga tradita e gjatë martire e këtij vendi, e cila fillon me martirizimin e Shënastit, episkopit të Durrësit, në fundin e shekullit të parë pas Krishtit dhe mbërin deri në sprovat e egra gjatë persekutimit të fundit të shumë laikëve dhe klerikëve të njohur dhe anonim, si kryepiskopi Kristofor dhe episkopi Irine. Kjo është një mundësi e re, jo vetëm një shërbes, por edhe për dije që të njohë atë dhe fuqin e ngjalljes së tij. Falenderoj me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër Perëndin e gjithë mirë për mëshirën e tij të pafund ndaj meje, mëkatarit, hiri i të cilit më forcon me anë të Krishtit Jesu Zotit ton, që më udhëhoqi me besnikëri në shërbim, mua shërbëtorin e tij të padenjë. Shpreh mirënjohjen time të sinqert ndaj të rëshënjtërisë së tij fortë hirshme, Patriarkut Ekumenik Zotit Bartolome, dhe sinodit të shenjtë të hirshëm rreth tij, të cilët me zgjedhjen kanonike të modestisë time më ngritën në kryepiskop të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, duke ju besuar shpatullave të mia të dobta ringritjen e kishës ortodokse në Shqipëri. Me ndjenja falënderimi dhe dashurie përqafoj popullin e zgjedhur dhe të vuajtur ortodoks të Shqipërisë, i cili në mënyra të ndryshme shfaq besimin dhe përkushtimin e tij ndaj modestisë sime dhe nëpërmjet organeve kishtare më kërkoi që të qëndroj si bariu i tyre. Falenderoj ngrohtësisht
Kreun e Shqipërisë Demokratike, presidentin profesor doktor Sali Berisha, i cili me dëshirë dha pëlqimin e tij fisnik për marrjen përsipër nga ana ime të kësaj përgjegjësie historike. Konvergjenca e gjithë këtyre faktorëve përkuli hezitimet dhe frikën time fillestare. Verdiktin e arsyes, duke më bindur se e vetmja e drejtë që më takon në këtë kohë është që të përsëris në mënyrë paqësore, u bëftë dëshira jote. Sa të pahetueshme janë gjykimet e tua dhe sa të pakuptueshme janë udhët e tua. Diktatura ateiste e cila zgjati në këtë vend për gati gjysmë shekulli, përdhosi paturpësisht të shenjtat tona, konfiskoi pronat e kishës, çmontoi çdo institucion kishtar. Përpara vitit 1967, përpara se Shqipëria të shpallej shteti i vetëm ateist në botë, me gjithë persekutimin indirekt të periudës së mëparshme 1944-1967, ekzistoni 4 mitropoli, 19 rajone arkieratike, mbi 800 nori dhe 25 manastire. Në Shqipërinë postkomuniste, gjërat elementare të cilat konsiderohen të vetkuptueshme diku tjetër, ekzistenca për shembull e një sinodi të shenjtë të episkopëve, një numër i mjaftueshëm priftërinj, shmurgjrish, ndërtesa për strehimin e mitropolive, manastiret e shenjta, shkolla e të tjerë, mbeten ende ëndra, aspirata për të cilat duhet të luftoj më fort në të ardhmen e afërt dhe të largët. Po ja nisim, po thuaj se nga zeroja. Gjëja e parë për të cilën i lutem i Perëndis është gjetja e mënyrës më të shpejt për të konstituuar plotësisht sinodin e shenjt të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, në mënyrë që të qëndroj në pozitë të barabartë me kishat e tjera ortodokse. Për fatë të mirë, nga e kaluara ka mbetur një numër i vogël priftërinjsh dhe diakonësh, nga ata që u dorëzuan para vitit 1967, vazhdojnë të shërbejnë në vetëm 10 priftërinj dhe një kryediakon. Janë mbështetja shpirtërore dhe financiare e klerit ortodoks shqiptar, e cila filloi sapo u donjësuan për të vizituar tokën e vuajtur të Shqipërisë. Do të vazhdoj pandërprerë kjo përpjekje, sikurse edhe për zgjedhja dhe përgatitja e të rinjve. Vitin e fundit dorëzuam 6 priftërinj dhe 19 diakon, ndërsa muajin e ardhshëm do të dorëzohen edhe 12 diakon të tjerë. Rreth 10 të rinj shqiptar do të dërgohen për studime të larta në universitetet teologjike ortodokse. Vizioni ynë themelor dhe synimi më këmbëngulës është formimi i klerikëve të aftë shqiptar të të gjitha gradave, të cilët do të jenë në gjendje të shërbejnë me dije, entuziazëm dhe vetmohim kishës ortodokse dhe të udhëheqin grigjen ortodokse e veçanërisht rininë e trazuar shqiptare në këtë pikë kthese historike. Tashmë me mëshirën e Zotit, shkolla jonë teologjike hieratike ka funksionuar nga shkurti deri në maj me 58 persona dhe është planifikuar të vazhdoj edhe në vjeshtën e ardhshme. Po sigurohemi që së shpejti të na jepe toka e përshtatshme për ndërtimin e godinave të shkollës sonë teologjike, të cilën parashikojmë ta shndërrojmë në një institucion të nivelit universitar. Kisha ortodokse nuk përbëhet vetëm nga klerik, të gjithë pa përjashtim sa janë pagëzuar në gjirin e saj, në emër të Trinisë së shenjtë, burra e gratë të çdo moshe dhe edukimi, duhet të përfshihen në përpjekjen për të rigjalluruar kishën, për të përhapur ungjillin e shpresës dhe të dashurisë në çdo shprehje të jetës në Shqipëri, për të përgatitur personel të përshtatshëm, për të plotësuar nevojat e mëdha të adhurimit, katekizmit dhe përpjekjeve hierapostolike ortodokse. Shpresojmë që së shpejti të funksionojnë shkolla e psaltëve, klasa katekizmi dhe të muzikës kishtare për burra e gra, të cilat do të organizohen periodikisht në kryepiskopat dhe në selit e mitropolive të Korçës, Beratit, Gjirokastrës.
punisht e falas të agiografis, robaqepsis kishtare, mikroteknikës, dhëndjes në dru. Ndër nevojat më të ngutshme dhe urgjente janë sigurimi i vendeve të kultit, riparimi dhe rindërtimi i kishave të vjetra dhe ndërtimi i të rejave. Përveç kësaj, lypset edhe regjistrimi i thesareve të tyra, të cilat shpesh grabiten nga restaurimi i tyre. E nisëm nga kisha katedrale të kecila aktualisht postrehoemi, po përpiqemi që edhe kisha e dytë e kryeqytetit ajo e Shën Prokopit, mbrojtësi të komunitetit ortodoks të Tiranës, e kthyer prej vitesh në restorant, t'i kthehet ndërti adhurimit ortodoks. Në qytetet e mëdha të vendit, si në Durrës, Korçë, Gjirokastër, Vlorë, Kavaj, besimtarët i kryejnë shërbesat në kishat që ishin kthyer në qendra argëtimi, magazina, oficina, ndërsa në qytetet të tjera si Shkodra, Erseka, Delvina, nuk kanë asnjë vend kulti. Në Fier dhe në Sarand kemi ndërtuar kisha para fabrikate eksperimentale dhe do ta zgjerojmë këtë program në të ardhmen e afërt në qytete dhe fshatra të ndryshme. Më shumë se 100 fshatra me popullsi ortodokse nuk kanë fare kish, ndërsa po kaq kanë kisha gjysmë të rënuara. Ndërkohë, 140 kisha ortodokse janë kthyer në muze. Ortodoksët e këtij vendi, me një ndjeshmëri të madhe për të bukurën, luftuan ndër shekuj për të ngritur me shumë sakrifica në vendin e tyre monumente të mrekullueshme me vlera kulturore. Ata donin të ofroni vende të gjalla kulti për të stimuluar shpirtërisht dhe moralisht brezat e ardhshëm, jo muze të pajet për turistët kalimtarë. Prandaj kisha jonë e konsideron si detyrë parësore të rifitoj atë që i konfiskoj dhunshëm regjimi ateist. Kishat nuk janë thjesht fosile të qytetërimit të kaluar, por mushkëri të lulëzuara të qytetërimit bashkohor dhe mitra të lindjes për qytetërimin e së ardhmes. Me dhimbje edhe më të madhe lutemi dhe dëshirojmë të restaurojmë manastire tona të shkatëruara, të cilat janë shëndëruar në hotele, qëndra turistike apo kazerma ushtarake. Një kishë ortodokse pa manastire është e pa imagjinueshme. Manastiret kanë qënë gjithmonë vende adhurimi, ushtrimi shpirtëror, zhvillimi ekonomika kulturor, shërimi dhe ngushëllimi për popullin shqiptar. Rihapja e tyre do të sjellë një dobi dhe rezatim të shumë fisht për vendin që lufton për i më këmbjen. Për zhvillimin e veprimtarisë kishtare, ka nevojë të ngutshme edhe për ndërtesa, ku do të strehohen kryepiskopata, sinodi i shenjtë, selitë e mitropolive, qendra trinore, jetimore, azilet e të moshuarve dhe institucionet të tjera filantropike. Nevoja për botime kishtare në gjuhën shqipe është domosdoshme. Për 80 vjet në këtë vend nuk ka pasur botime ortodokse, ndërsa ato që ekzistonin më parë u shkatëruan. Arkivat e kishës janë djegur. Me ndihmën e Perëndis është planifikuar ngritja e një shtëpie botuese kishtare dhe funksionimi një shtypshkronje të vogël. Është urgjente që të botohet në Shqip gazeta mujore e kishës sonë, revista tremujore, buletini informativ, libra tan liturgjik, broshura katekizmi dhe të edukimit shpirtëror. Një ekipi përhershëm për kthimi me profesionist, nën kryesimin e teologut dhe përkthyesit ton të shquar, kolegu të nderuar Zoti Dimitër Beduli, do të çojë përpara punën e përkthimit, duke vazhduar e nisur në fillimet e shekullit të 20, nga biri i madh i Shqipërisë, Fan Noli. Në një kohë kaq të vështirë, ku vendi fshikullohet nga privime të ndryshme, kisha ortodokse e Shqipërisë thirret të tregoj pranit dinamike, filantropie dhe kujdes social. Do të zhvillohet një sektor i veçantë diakonia agapes, shërbimi i dashurisë, për të nxitur programet e ndihmës për popullin shqiptar gjatë vështirësive atmosferike, pavarësisht përkatësisë fetare, për mbështetje mjekësore dhe për të ofruar shërbime në rastet e veçanta të pacientëve, për programe më të përgjithshme zhvillimi. Detyra dhe kujdesi themelor i kishës ka qenë gjithmonë respekti për njeriun. Në fushën ekonomike do të punojmë më qartazi në tri drejtime. Së pari, qeveria demokratike e cila aktualisht drejton vendin
ka bërë një premtim të qartë publik për kthimin e pronave të kishës të konfiskuara vite më parë nga regjimi ateist. Besojmë se shumë shpejt do ta gëzojmë realizimin e këtij premtimi. Sa po t'i kemi në juridiksionin ton, do të përpiqemi t'i përdorim ato për të mirën e të gjithë popullit të Shqipërisë. Ajo që i përket kishës i shërben gjithë shoqërisë. Së dyti, ofrimi i lirë i besimtarve ka qenë gjithmonë mbështetje financiare për kishën tonë. Sot sigurisht, me të ardhurat kaq të ulta të popullit shqiptar, kjo gjë është e kufizuar. E megjithatë ai nuk rresht të kontribuari. Një burim i tretë i vyer janë mirë miq, të njohur dhe anonim nga kishat ortodokse si Motra, veçanërisht nga Patriarkana Ekumenike e Konstantinopolës, kisha e Greqisë, kisha e Rumanisë, kisha e Kipros, por edhe nga Këshilli Botëror i Kishave, që na mbështesin me ofrime prekse dashurie. Mirënjohja jon është e thellë. Sigurisht kisha lufton në nivele të ndryshme në fushën shoqërore për të drejtat e njeriut, lirinë, barazinë, drejtësinë. Mbi të gjitha ajo lufton për të drejtën kryesore, drejtësinë, dhe në thelb të përfillur të çdo qenie njerëzore për të përparuar në hyjnizim, për të pushtuar për jetësinë. Kjo shërbes e pajtimit me Zotin, shenjtërimi i besimtarve, zhvillimi i jetës liturgjike, kuptimi më i thellë dhe më i gjerë i shkrimeve të shenjta dhe i mësimit të kishës sonë, jeta e ndërgjeshme e misterit të shpëtimit, do të jetë preokupimi kryesor i kryepiskopit. Kërkimet tona teologjike, baritore dhe hierapostolike na kanë çuar në sigurinë se kontrasti midis jetës shpirtërore personale dhe veprimit shoqëror është një polarizim i rrem. Etri tanë të kishës se jetuan detyrën e tyre të krishterë në mënyrë universale, katholike, dhe misionin e kishës me një këndvështrim global dhe eskatologik. Dhe me këtë universalitet në dërgjegje dhe mendim, ne do të përpiqemi me përulësi të jetojmë detyrën si bari i popullit ortodoks të Shqipërisë. Me qënë se vitet e përndjekjes në Shqipëri kanë mjegulluar qetësinë e terminologjisë fetare dhe të institucioneve fetare, dua të kujtoj se kisha ortodokse është trupi i atij, i Krishtit, plotësimi i atij që i plotëson të gjitha në të gjithë, dhe vazhdon veprën e saj shpëtimtare në kohë dhe në vend. Në veçanti kisha ortodokse autoqefale e Shqipërisë, siç theksohet gjithmonë në statutet e saj të ndryshme, është antare e pandashme e kishës së shenjtë katholike dhe apostolike, nga njëri skaj në skajin tjetër të ekumenit. Ajo është e bashkuar në doktrinë dhe shpirtërisht me të gjitha patriarkanat ortodokse dhe kishat e tjera ortodokse autoqefale. Ruan pa asnjë ndryshim parime doktrinore, kanonet e shenjta apostolike dhe sinodike, traditën e shenjtë, si dhe respekton të gjitha sa përmenden në tomosin e dhënjes së autoqefalisë nga kisha nën e Konstantinopolës. Kisha ortodokse autoqefale e Shqipërisë është pikësëpari një bekim për hapësirën në të cilën ajo vepron. Lulëzimi i saj dhe zhvillimi i përgjithshëm i veprës së saj do t'i kontribuojë në mënyrë vendimtare për pjekjeve për imëkëmbjen e të gjithë vendit. Së pari predikimi me entuziazm i besimit në Perëndin Triadik, i hirit dhe mëshirës së tij të pafundme, dashurisëve të mohuese, u ofron njerëzve vazhdimisht mendime të reja, ide të reja, shpresë dhe forcë të patundur për të vazhduar përpjekjet e tyre në këtë periudhë të vështirë, ku i kërcënon shkurajimi dhe zhgënjimi. Kontributi më i rëndësishëm i kishës në sferën shoqërore është se ajo krijon njerëz të formuar, të përgjegjshëm, të ndershëm, të cilët përpiqen me vetëdije, madje edhe kur askush dhe asgjë e jashtme nuk i detyron, të jetojnë me dashuri dhe krijimtari, duke çuar përpara pa bujë të gjithë shoqërinë. Së dyti, kisha ortodokse ka qenë dhe do të jetë gjithmonë faktor bashkimi, paqeje dhe miqësimi në Shqipëri, duke predikuar faljen e pajtimin dhe duke ofruar për to
motivim e forcë të brendshme. Në vazhdimin e traditës së vjetër të tolerancës fetare në Shqipëri, ajo mbështet me sinqeritet bashkëjetesën paqësore dhe respektin reciprok mes komuniteteve të ndryshme fetareve në vend. Gjithashtu kultivon ndjenja respekti dhe dashurie ndaj atyre që mbeten ende indiferent ose negativ ndaj besimit. Respekti për lirinë e çdo njeriu, pavarësisht se çfarë beson apo nëse beson, karakterizon moralin ortodoks. Çdo person njerëzor është i shenjtë, sepse është krijuar sipas ikonës së Perëndisë. Së treti, me veprimtaritë specifike që përmendëm më lartë, shpresojmë që kisha jonë të ndihmojë të gjithë përpjekjen zhvillimore të Shqipërisë, në mënyrë që ajo të fitojë vendin e saj sa më shpejt në Evropë. Dhe si gjithmonë, antarët e saj do të mbrojnë vazhdimisht të drejtat e vendit. Kisha jonë është gjithashtu një ambasadore e vlefshme shpirtërore e Shqipërisë në komunitetin ndërkombëtar, e cila kontribon në thelb në nxitjen dhe zhvillimin e bashkëpunimit e solidaritetit paqësor në Ballkan dhe në mbar Evropën. Në përpjekjet ortodokse të bëra në drejtimin e urtë dhe të frymëzuar të patriarkanës ekumenike të kishës nën, kisha e Shqipërisë si antare e barabartë me kishat e tjera autoqefale, do të marë pjesë në mënyrë krijuese në të gjitha takimet ortodokse dhe dialogët teologjik me kishat e tjera të krishtera, por edhe me botën myslimane. Shtatorin e ardhshëm në ansamblen e përgjithshme të konferencës së kishave evropiane në Prag, kisha jonë do të shpallet zyrtarisht antare e kësaj organizate ndërkombëtare dhe së shpejti do t'i bashkohemi këshillit botëror të kishave si antarë të rregullt. Nga ky pozicion e konsideroj të domosdoshme t'i drejtoj një përshëndetje nderi të rëshënjtërisë të tij fort të hirshme dhe primatëve fort të lumur të kishave të shenjta ortodokse lokale, duke kërkuar një kohësisht urimet dhe lutjet e tyre të çmuara vëllazërore, që Zoti të na fuqizojë në veprën e shenjtë të vështirë që kemi ndërmarrë. I drejtoj një përshëndetje të ngrohtë edhe primatëve të kishave dhe pohimeve të ndryshme të krishtera, si edhe krerëve të organizatave ndërkishtare, duke shpresuar në mbështetjen e lutjeve të tyre. Në veçanti i drejtoj një përshëndetje dashurie dhe nderi nuncit apostolik të kishës romano-katolike në Shqipëri dhe përfaqësuesve të komuniteteve muslimane. Kisha jonë, duke ruajtur organikisht lidhje me njerëzimin e unifikuar modern, do të kontribuoj në kërkimin global të një shoqërie njerëzore të drejtësisë, të lirisë dhe dashurisë. Për ecurin korekte të ngritjes së kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, duhet që të gjithë besimtarët ortodoks, pa përjashtim, të ndajnë në këtë vizion dhe të marrin pjesë në jetën e kishës me të gjitha fuqitë e tyre. Sot në Shqipëri po kalojmë një periudhë kritike, e cila është sfidë, por edhe mundësi e madhe. Si kryepiskop ortodoks, i ftoj të gjithë të marrin pjesë aktivisht në jetën dhe veprën e kishës sonë, si pas dhuratave të veçanta që kanë marrë nga Perëndia. Në veçanti, kërkoj nga intelektualët të marrin pozicione dhe iniciativa të përgjegjshme, duke vënë njohurinë, përvojën dhe prestigjin e tyre në përpjekjen ripërtëritës të kishës sonë. Gjithashtu ftoj të rinjt edhe të rejat që dëshirojnë një epokë të re, një Shqipëri të fortë, të vinë në grupet e ndryshme të punës të kishës sonë, për t'u aftësuar fillimisht në traditën e pasur të besimit ortodoks dhe në të njëjtën kohë duke marrë frymëzim prej saj, të zhvillojnë në mënyrë krijuese mendimin dhe potencialin e tyre. Në përgjithësi, të gjithë ne ortodoksët duhet ta ndjejmë përgjegjësinë tonë personale, të pendohemi dhe të shprehim përkushtimin ton ndaj Krishtit shpëtimtar me vepra të përditshme besimi, pohimi dhe dashurie. Vetëm kryepiskopi nuk mjafton për të ndërtuar diçka thelbësore, ashtu siç nuk mjafton arkitekti për të ndërtuar një katedrale të bukur. Të gjithë ne
madje edhe fëmijët duhet të ndajmë aq sa kemi materiale shpirtërore, shpresë, buzëqeshje me ata që janë më në nevojë. Për te i ndihmës së jashtme, vendi ka nevojë për mobilizim të brendshëm dhe mbështetje reciproke, dhe mbi të gjitha për pendim të guximshëm dhe të sinqert, orientim të ri shpirtëror e moral në të gjitha nivelet, frymëzim të ri. Deliri ateist, që dominoi për gjysmë shekulli në Shqipëri, infektoi ndërgjegjen, kultivoi psikoza të rrezikshme, privoi breza të tërë nga përvoja të gjalla fetare, duke i ushqyer me frikë e mlef të rem. Përkundër kësaj, shpresa na përket neve, edhe ku teproi mëkati, teproi hiri mjaft më tepër. Heshtja e çuditshme tragjike që ende përhapet nga goja e hapur e bunkerve, duhet zëvendësuar sa më parë në këtë vend të dhimbshëm me një këngë shpresëdhënëse. Këndojini Zotit këngët të re, këndoni besimin në Zot, besimin të njeriu, jetoni më intensivisht dhe përcillni ungjillin e shpëtimit në Krishtin. Ne sigurisht e dim se jemi të dobët, por marim guxim në atë që Perëndia thot në zbulesën e ti: ja, te kam vënë për para teje një derë të hapur, dhe asnjë s'mund ta mbyll atë, sepse ke pak fuqi, edhe ruaje fjalën time, dhe nuk e mohove emrin tim. Vëllezrit e mi, duke përshkruar detyrën e madhe të ringritjes së Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, që ngrihet para nesh, si edhe vizionin më të gjerë të misionit të Kishës sonë në botën e unifikuar moderne, dhe në të njëjtën kohë duke reflektuar mbi pamjaftueshmërinë, mëkatësinë dhe varfërinë time personale, ndjej nevojën të thërrasë së brendshmi. Po unë jam i varfër dhe nevojtar, o Perëndi, ndihmom. Megjithatë, nuk jemi ne njerëzit mëkatar dhe të dobët që e shpëtojmë Kishën. Ne thjesht shpëtohemi brenda saj, duke ju bindur me përulësi dhe gëzim vullnetit të Perëndisë Triadik, duke ju dorëzuar hirit të tij. Sa i përket nderit të parit që marrin përsipër në Kishën Lokale të Shqipërisë, rëndësinë e tij e ka përcaktuar përjetësisht kreu dhe fundi i besimit ton. Kush të doj të jeti pari, do të jeti fundit i të gjithve dhe shërbëtori i të gjithve. Sot, më 2 gusht 1992, Kisha jon kremton transferimin e lipsaneve të dëshmorit të parë të shenjtë dhe kryediakonit Stefan, dhe thekson në mënyrë sugjestive karakteristikat e djakëve dhe të apostujve të vërtet të Krishtit. Stefani ishte burr plot me besim e me shpirt të shenjtë, plot me hirë edhe me fuqi. Lutuni vëllezër fort të nderuar e të shenjtë të dashur bashkë piftërinj dhe popull i bekuar i Perëndis, që ta kryej shërbesën time në këtë vend të martirizimit duke ecur në këta hapa, dhe le të ecim të gjithë së bashku në rrugën që Zoti na hap përpara, duke ndjekur Krishti në rrugën e tij në të kryqëngjalljes, duke i kërkuar çdo ditë Shpirtit të Shenjtë të banojë në ne, të na shenjtërojë, të ndriçoj mendimet dhe veprat tona, edhe atij që sipas fuqisë që veprohet te ne mund të bëj shumë më tepër nga gjithsa kërkojmë ose mendojmë. Atij qoftë lavdia në Kishë me anë të Jezu Krishtit në gjithë brezat e jetës së jetëve. Amin.